Tani, për të testuar ty se sa mirë di Shqip, se ke ardhë 19 vjeç në Shqipëri. Po. Okej. Sakt. Ne kemi përgatit një lojë që të shohim se si Genta flet mirë Shqip. A mund të shohemi pak? Pa tjetër që po. Sepse tu, në mes të studios, është gati një lojë, e cila... Një sekund. Mund të shtrihesh aty. Atëhere, loja është shumë e thjeshtë. Kjo është tabela Gentës, kjo është tabela ime. Për mbajtjet që ju do lexoni, kanë një kuptim disi të shumtuar, deri diku provokus, por ne duhet ta shpëtojmë fjalin duke mbushur fjalët e fjalis, pra vendet bosh, me disa fjalë të tjera që fjalia mos të duket e pisët. Për shembull, kur fle me pika pika, më fut pika pika. Kjo duke një fjali e keqe, por Genta do të shpëtoj këtë fjali. Unë për shumë kam fjalin. Një herë bëra pika pika në banjo dhe mbulova me pika pika. Atëherë, i kemi këto. I kemi këtu lartë, po. I ke këtu lartë. Urdhëroni. Atëherë, Genta, ke 60 sekonda ta mbushësh fjalin. Kur fle me pika pika, më fut pika pika. Kurse unë kam një herë bëra pika pika në banjo dhe mbulova me pika pika. Bëra. Okej, unë mbarova. Kur fle me pulën, më fut vezën. Kur fle me pulën, më fut një vezë, thot Genta. Si ta fut vezën pulën, mos e kuptoj. Ku e di unë? Me goj. Okej. Po ku e fut, mi kocë? Në goj? Në goj. Aha, okej. Atë, fjalia ime ishte: një herë bëra dush në banjo dhe mbulova me peshqir. Kur kam pika pika në vesh, më ha pika pika. Kur kam pika pika në vesh. Kur kam pika pika në vesh. Kur kjo kam, është mirë. Kur kam ke diçka në vesh, domethënë? Mund ta bëj pika pika? Kur kam pika pika në vesh. Më ha pika pika. Më ha pika pika. Po ç'është kjo pika traf pika? Traf pika. Jo, do ta zgjidhësh të. Që fjalia të zgjidhet dhe mos tjetë shëmtuar. Kur kam... Në me atini të shi. Po ta bëjmë? Do me thënë sekondat, kur shkojnë sekondat? Jo, ka fillu lali sekondi. A, ka fillu sekondi? Po, ka fillu. Po, te? Po, s'ka gjë. Kur kam... Kur kam... Farë. Mos e thuaj, që po shkrua? Që po shkrua? Farë, ose farë. Mos e shkrua, mos e thuaj që po shkrua, se të të thëmë. Më ha? Hë, moj, Genta, se t'ikën sekondat. Sa më ha? Që të ha? Si që fjali të dobet vëri. Kur kam farë në vesh, më ha veshi. Leshi, që është kjo? Lesh. Që farë? Si farë, dha? Si është kjo farë? Nuk e di, më zdip se farë. Farë. Si han farat që? I fut farat në vesh. Po, kur i fut farat në vesh. Ska kuptim fjali, dha. Wow. Nuk ka farë. Që është kjo? Farë? Si fut farën veshë, o kësë? Dhe t'ha leshi? Që është kjo? Dhe më ha veshën. A, veshën, po kjo është si lë, nese. është një fjali shumë kotë. Dhe më ha veshën. Dhe më thonë, farën më ha veshën mua. Atere,
Kur nuk e mbaj dot, pika pika, filloj, shtrëngoj, pika pika. Okej. Okay. A ka mundësi se e shkruj vetë. Barova, kur nuk e mbaj dot të qeshurën, filloj shtrëngoj dhëmbët. Sa i mafja. Jam i mafja. Kujdes Genta. Oh. Kur më kruhet pika pika, fus pika pika. Pra be vesh. Qa të kruhet ty? Që fut diçka ti? Kur më kruhet... Nuk du të ashof. Shkruhet dhe pasat të ashof. Bëjni dhe ju nga shpia miq. Plotsojni ju fjalet bosh. Kur më kruhet pika pika, fus pika pika. Zëvëndzoni pika pika që fjaliat mos ketë një kuptim që ditëshëm. Në bikenta, qa fute? Si thën jo qetë, kanë atë ajo gjëja kështo. E se do të zbulim bashkë. Kur më kruhet shpinda, po. Cila është nga shpinda? Shpinda është kurrize. Po, e kemi pa dëneve të Shqipnis. A shpina? Shpina, shpina. A, okay. Vajza ka ardhur në moshën 54 vjeçare në Shqipëri. Dhe nuk i di mirë. Shpina me shpina. Kur më kruhet shpina, fus qetkën në shpinë. Çfarë qetka tash? Qetka është ajo gjëja e gjatë që është kështu që e kruan shpinën. Kur smunësh me dorë ta kruash, që e kanë dalë ato? Si thuhet asaj? U bëra dritë të... Sigur i lanë të pia ta, i ke po ato... Po të pia që janë, tashin? Po të pia që janë? E po të pia që janë, edhe ti mësa e Kosovarë që në pak. Po e këzonë, që janë të pia? Të pia të janë këshu, me e shtru një të pi, ti përsham o s'ke të pi këto në s'ken. Furqën, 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 bravo. Furqa është tjetër gjë, furqa është ajo që lanë dhëmbët ose këmbët. Do me thanë, okay, ajo furqa ate... që lanë këmbët e fusën e në shpinë. Nga kjo lojmë sova që ajo që kru në shpinën quhet qetka, që pas kam vujt e... gjithë jetën për këtë, se kam kuptu, më gjeni një qetkë, që bira hapë, dhe atere, e pas ke pasu më thjesht, kur më kruet shpina, fus qetkën në shpinë, qetka. Hajde më në vesh. Mirë, shumë mirë, ishe mirë. Na, po. Kujdes tani. E fus në gojë pika pika, pastaj përshty pika pika. Në qanë të. Atere! Në treme, më duke si Genta Ismaili. E fus në gojë furshën, pastaj përshty pastën.